Chuan. Não é Chuan, mas Chuan. Chuan, Chuan, Chuan. Bravo! Bravo! Zima! Chuan pra Chuan, que isso aí é minha medida de família. Nas pulo, cili futbolist ka flirtuar me ty gjatë intervistës dhe emrin e futbolistit shqiptar më sexy se pas teje, dy emra duam. Që ka flirtuar me mua. E mua, njëri që ka flirtuar, që ka bërë një batut me një që. Ta jam të vegjë në zemër, nuk flirtuar një zemër. Po jemi në futbolistit më sexy. Më sexy në këndvështrimin tim, apo kështu të mbarë gocave? Po në këndvështrimin tëm, të... Po shqiptar, po parë, hajde prej e që fajta. Shqiptar... Po nuk e di Andis quhet më, se... Po ti s'ka prezja për quhet, Andis. Quhet? Kam dhënë dorëgjën, kam prindën që kaloj. Okej, të them një shqiptar që është shumë më interesant, figurant. Ma jep shesën mua se i heqë. Po, Eros Grezda. Shesën. Eros Grezda. Ka shumë gjama të tjerë. Bravo. Një dhe pikë të tjera për vinë. Ka shumë gjama dhe ka në rrëmë. Po, i bom pyte shumë të tjeshta. Po, jo mërë se shumë të tjeshta. Ja, përse kam një tjetër për ty që edhe kjo e letë është. Do në thuash, Troç, emrin e futbolistit shqiptar më të talentuar si pas teje dhe emrin ati që është më pak i talentuar. Gjira është pëtimtarja. Si që ta shumë, s'ka problem. Edhe emrin e trajnerit më të dofë të komtarës në vita. Po, futbolistit më i talentuar, në gjersimin tim është, në këto moment po flasim, është Aslani. Më pak i talentuar. Andi Lila. Nuk e futbolist, jo. E leja tani. Ha, dëni në vina, nuk quat. Nuk quat, nuk quat. Nuk quat, në thua një emër tjetër. Një emër tjetër. Themistoklit Zimopulos. Ore, shqiptar! Ka lidhje më duhet i komtarë, son, shqiptar, mo. Një shqiptar. Në duhet një emër ose mërdënimin. Andi, po shko ke rezerva, Andi, a mund të lutëm. Një emër apo? Hidhe. Hidhe. Shumë mirë. Vi. Ajde. Dile të para. Po, po ja bëj me... Ta besnik. Po ta bëj me diza o papu nga, ajde ma. Hajde. Po të ruaj. U, harë. Dhe të këmisë është, dhe të këmisë është diza të. Diza të lërë, s'ka problem. Vina, po me e shëti një emër të lojtarit më dobët jam në përnë të qitë. Pas ka fund. Lojtarit më i dobët, më i dobët, më i dobët. Jo, më duhet me ndohem, se më të një. Jo, qofë se nuk përgjit, qofë se nuk përgjit, a luzër. Jo, do të një përgjit, prit, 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 se do t'ja bëjmë tani. Pa,